Redh 4 vite më parë bëshke e tiranës lidhi mërveshje me një firmë nga qyteti Veronës për të krijuar Eko Tirana e cila rezulton të këtë bërë një sër tenderash për blerje, marja me qëra apo shërbimet e tjera. Si pas open data, këj institucion ka shpallur 58 tendera, ku 25 prej të cilve kanë dalë me fitues dhe kapin vlerën e mbi 130 milion legve. Rezulton se 5 prokurimet e para janë bërë pashpalje para prake të njoftimit dhe me negocim të drejt për drejt, por vëmëndje drejt kompanisë u rikëthyë pas në delimit në Itali të ishkru e bëshkja të Veronës Flavio Tosi, të cilin velia e ka prezentuar në vitin 2016 si një personash që duhet marrë marë sa i përket pastrimit të qytetit. Si pas të dënave të medjave italiane, Tosi rezulton të mos jeti vetmi implikuar nga persona që kanë ardhur në Shqipëri me nismën e krej bashkja ku të tiranës. Andrea Miljuranci, administrator diri në pril të vitit 2018 të AGSM Holding Albania, kompani që zotron 29% të Eko Tirana, është një prej të arrestuarve ve pasetimeve për grupin Drageta. Ndërsa thuet se ata do të jenë në arrest në shtëpi, kë institucion ku bashkja Tiranës ka 51% të aksioneve, ka në objekt blerjen e kazanve, larjen e qytetit, heqen e materialeve inerte, pastrimin dhe derdjen e mbetjeve pranë lën fillit të sharrës.